Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar ditën e sotme në lidhje me largimin e kompanisë e cila në Shqipëri përfaqësohej nga Fat Mitri, i cili u dhunua disa ditë më parë, ku ka thënë se kryeministri i vendit Edi Rama nuk ka reaguar as pak në lidhje me largimin e kompanisë, duke u rreshtuar kështu me krimin. Në një deklaratë bërë për media, të krye demokrati ka shtuar gjithashtu se qeveria nuk po mbron investitorët, por antarët e organizatave kriminale. I ikën Shqipërisë 450 milion dolar investim, i zhduken 1200 vende pune, i humb një shansi madh për të patur një investim turistik nërë më seriozet në Balkan, që do të ndikon të gjdo vit për mirë ekonomin tonë kombëtare. Edi Rama heshti me 10 shtator, kur u dhunua barbarisht investitori huaj në mes të ditës në aksin kombëtar Rinas Tiranë. Duke heshtur, ai u rreshtua edhe një herë me krimin dhe me banditët që dhunuan investitorin. Ai heshti dhe sot, pas këtij lajmi të kopshëm për ekonominë. Hesht Edi Rama, sepse kështu i duhet Shqipëria, e varfër, e pa punë, pa investime, sepse kështu e ka më të lehtë ta sundoj me banda dhe trafikantë. Rreshtimi i kryeministit vendit në krah të kriminalëve ka bërë që në Shqipëri për gjithçka të vendos krimi.